si për fushatën e babait të vet në zgjedhjet për eurodeputet në Greqi. Në atë moment ai është bërë personazh publik, nuk hyj të tjerëve. Personat privat nuk i përmend asnjëherë. Është personazh publik. Zoti Beleri është i redentist. Zoti Beleri ka deklaruar në media greke Vorje Epirin. Zoti Beleri ka deklaruar për helenizmin Vorje Epirotas në mediat greke. Rrjedhimisht zoti Beleri nuk është ai kandidat i cili përfaqëson një bashkim me mbi 90% 85% shqiptar, siç është bashkia e Himarës, nuk bashkon as, nuk përfaqëson as minoriteti në këtë vend që është një minoritet paqëdashës, që termat e Vorje Epirit i kalon në 1914-ën e largët, përfaqëson një rrymë ideologjike politike e cila është vepër penale. E ka deklaruar në intervistat e tij në Greqi që njerëzit janë nga Vorje Epiri, që helenizmi Vorje Epirotas do të sjellë X vota për babain tim e kështu me radhë, dhe këto janë anormali. Nëse opozita shqiptare nesër do të nxjerrë këtë kandidat, atëherë opozita shqiptare është duke bërë tradhëti. Asnjë fjalë më pak, asnjë fjalë më shumë. Irredentizmi, Epiri Veriut janë tradhëti. Dhe ti nuk mund të mbulohesh pas gishtit tënd që të thuash që herën e parë nuk e dija siç ishte Beleri, siç ishte teza. Dhe herën e dytë që ky ka bërë deklarime para një muaji për Epirin e Veriut, ti thuash prapë nuk e dija, po ky merr vota. Ka shumë njerëz në atë bashki që marrin vota, ka shumë njerëz të cilët janë të djathtë të PD-s që marrin vota dhe mundet që të ishin kandidat. Janë ka shumë njerëz të cilët janë të Omonias dhe s'kan deklarata irredentiste si zoti Beleri që marrin vota. Për sa i përket pra kandidaturës nesër të opozitës, këtu është pjesë e lojës nëse ne do të kemi një zgjedhje normale dhe do të kthehen në normalitet ajo bashki, apo nëse do të rikthehet debati mes njerëzve, qofshin me vetë identifikim shqiptar siç është mbi 85% asaj bashkie, qofshin me vetë identifikim grek, të cilët janë normal, okay. Dhe njerëzve të cilët janë nacionalist politik, të cilët han buk vetëm duke prodhuar përçarje. Okej. Por para se të vazhdojmë me koment për kandidatin tuaj. Pa dashur ta bëj një debat me sush, po meqense është një lloj akuze drejt për drejtë. Jo, nuk është çështje debati, se s'mund të kemi debat, se ne kemi tjetër kështu. Ideja është që e para një të sqaroj që pse themi ne që nuk duheshi në katër kusht. Zoti Beleri, jo, i sigurisht që të gjithë jemi të qartë që ka një vendim politik të formës së prerë, aty pritet mandat për shkak të ligjit. Po ligjit, kryetari të bashkisë të zgjedhur ja e shkarkon nga detyra këshillit ministrave. Dhe vendimi i këshillit ministrave çohet në gjykatë kushtetuese për konvalidim. Kur kanë hapur letrat dhe kanë parë që nuk mund ta shkarkonte këshilli ministrave se këta nuk e lanë prap politikisht që të betojë. Kurse si nuk mund t'ia ishte mandatin KQZ-ja, sepse KQZ-ja dhe komisioneri Selibashi, që për hir të së vërtetës në histerinë e luftës me Greqinë dhe Shqipërisë ishte i vetmi që e lexoi ditën drejt për një pjesë të kohës, ka disponuar me vendim dhe thotë që Fredi Beleri është kryetari i zgjedhur dhe ka certifikuar rezultatin. Nuk është më Fredi Beleri kryetari i zgjedhur subjekti i komisionerit të KQZ-s. Dhe sikur të gjitha këto të kishin nipur në rregull, ka një kohë që e jep ligji dhe kushtetuta, 30 që duhet të përket afati antimimi. Ska do të thot, data 4 korik dhe 30 shkonte në datën 4 gusht. Pas 4 gushtit apo 5 gushtit, duhet të fillon të afati 30 ditor dhe në 25 që presidentit të shpallë të zgjedhje. Po të hapni kronika tuaj atë datës 5 korik, Levja KQZ-s ka zgjatur deri në 12:28 për saktësi është në YouTube. Vendimi i komisionerit, po të hapni faqen e KQZ-s tani, është marrë në orën 10 të mëngjesit. Do me thënë e strada e Ballqit ka qenë të gjitha televizionet kombëtare. 17 këngë dhe i fundit këndoi Ilirian Sekbashi ta skeçit. Pas këtia, për 25 minuta të tjera, u mblodh shërbëtori i Edi Ramës, presidenti Republikës, kryetari KQZ-s dhe këshilli ministrave dhe dekretuan zgjedhje që duhet të jetë rekord për printinës, për sasi, për shpicin e zgjedhje. Kështu që e kuptoni si një shteti tërë vje të dispozicion si të djegi afate gjyqësore, si që është ajo që tha zoti Sejdarasi, që duhet të lënë të flasë gjykata dhe ne këtë i thamë. Zoti Beleri e tha me gojën e tij, mua më ka mbaruar mandati sepse jam dënuar politikisht, dënuar për me vendim të formës së prerë të apelit.
Është shumë i qartë. Mos parkoni. Okej, Suli. Nuk kemi bazë ligjore. Ky është gjykatë kushtetuese si veprohet këto raste. Dakor, përpos procedurës apo shkeljeve sipas jush juve renditat. Ke një përgjigje për çfarë tha Bido për kandidatin tuaj? Jo, më të përgjigje të kema, i bërbido po kam një përgjigje. Nesër në mëngjes të marri një siri dhe të vej në pishë të ndezi për familjen Beleri se ndërtoj karirë politike, vetëm kaj. Mundem? Oke, okay, politika me kaj. Jo, më të përgjigje me si vërdi, të mbarova. Jo, mundem? E një më pjeti për përgjigje për të ndezi kërkova. Duk të da pëjmë debat me qushë. Të ndezi një siri, po se duhet ndezi u siri. E para, dje ishte djele dhe ishan kishte ndezë a qiririn, dhe ndezë qiririn për njerëzit e mi nuk ndezë për... Politika dhe kishër mirë është përse...